Mirëmbra ma shikues të ndëruar, si çdo të hënë në orën 21, jemi bashkë me emisionin Rrëfime. Në çdo emision, si gjithmonë, do mbledhim rrëfime nga më të ndryshme, duke qenë të vetëdijshëm që përvoja njerëzore është një thesar, nga e cila mrekullohemi sa herë që zbulojmë. E sonte bashkë me ne, do të kemi një rrëfim të jashtëzakonshëm, nga ish ushtari i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Fisnik Berisha. Fisnik Berisha nga komuna e Prizrenit, që UÇK-si ishte bashkuar në moshën 15 vjeçare, ai ka për të na rrëfyer për motive që shtyn të bashkohet luftës në një moshë kaq të re. Mirëseardhët i nderuar Fisnik Berisha. A ka mundësi më na tregu, më na rrëfy një pjesë të jetës tënde nga familja? Unë jam Fisnik Berisha, i lindur dhe i rritur në Prizren, në vitin 1993, prej papajt inxhinier të elektroteknikës dhe nënës më infermiere. Formimin do të thotë e kemi në Prizren, në qytet, do të thotë çdo herë duke u edukuar, u formuar si intelektualisht, po edhe kombëtarisht prej dy prindve. Po prej ardhja e familjes tuaj? Prindë e mi, gjyshi im është prej një fshatit malor, fshat Prizrenit, e fshati Lez, dhe të të është i ardhëm vitet 50 një dëmë Prizren, dhe të të jemi gjenërata dy që ka jetë në Prizren, babi dhe unë jemi lindë në Prizren, dhe të rritur. E ju e ndajtët një pjesë shumë shkurt të familjes, po sa fëmijë keni qenë ju atëherë? Ne jemi, unë dhe të të jem tre fëmijë, dhe të të prindë e mi jenë tre fëmijë i kanë, unë jem fëmija i dytë dhe të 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 prindërve. Shkollën fillore fillove në komunën e Prizrenit. Që ishte ajo kohë, në i shpjegoj pak atë periudhë? Shkollën fillore, kam filluar në shkollën fatilisari, është një paralagje e Prizrenit, dhe të të si periferi, atëherë ishke periferi, sot është që më rëndësi, dhe të të vitet e para, dhe të të ishke shteti regull të atëherë, dhe të të nuk kemë pasë. Klasën e dytë, atëherë e kishin demonstrata 88, dhe të të 89, të njëmë kënë klasë parë, klasën e dytë, të të ishke vitin 90. Dhe të të atëherë, në atë shkollë, kemë pasë, ishim ne shqiptarët, dhe të të kishim pasë, kemë pasë boshnjak, dhe të të në Prizrenë, se në Prizrenë jetën tri komunitete, atëherë 4, në kënë të ashtë 3, dhe të të damja, dhe të të si fëmijë, kemë pasë damjen, dhe të të qysh prej viteve të 90, e kemë pasë damjen mes shqiptarëve dhe të të komunitetit boshnjak. Po, gjdo herë të instaluar, më kujtohet si fëmijë, u kanë, dhe të të djenë kanë dy drejtori, u kanë drejtori shqiptarë dhe drejtori paralel sërbë. Dhe të të prea tëre, jemi ka e kemë pasë ndarje. A ka pasë ndarje në atë kohë? Si është daluaj e ndarje komunitetit sërbë dhe shqiptarë? Dhe të të darja është bërë, drejtoria, dhe të të administrata, ishke, dhe të të shfrytëzojshin, si fëmi, dhe të të drejtori paralel, ndërsa drejtori dhe mësim dhenësit e shfrytëzojshin salën arsimtarëve. Dhe të të dhe ta mësimin e vjojshin para ditën, ndërsa na mas dite. Ju e përmendët që keni qenë tre fëmi. Cili ka qenë pak ma shumë shërë se tjetëre? Për i fëmive, gjithë të herët si fëmi, jem kanë unë pak ma gjallë dhe ma e shërë, dhe të të si ma i lasun për i të dy, ma i lasdrun për i të dy prindve, dhe të të. Unë jem dalu si fëmi i vogël, se jem ka shumë, jem ka një gjallë energjik, edhe kemë pas dhe vazhdimisht në shërët ndryshme si fëmi. Po, na i shërë në e përmendët që keni qenë tri komunitete për afërsisht 4, na i shërë që e keni bon shkollë që e ma në menë që qoftë drejtore që e përmendët që ka qeni komunitetit sërë, qoftë drejtore tjetër ju kanë dërshku në një farë mënyre. Më kujtohet si fëmi isha klasën e 6, dhe thashë drejtori, dhe thotë drejtori e mbajke dhe zyren, dhe thotë njërë dhonshme, dhe ne si fëmi, si edhe energjik, me disa shkollë, shok shkum, ja demëllum dy derën e drejtorit, ishke më kujtohet si sot derë e veshur me likur, e dëmtum edhe prej atërit vazhdimisht me shërë të fëmive.
Sa vjeç keni qenë kur e përfundove reale shkollën fillore? Shkollën fillore e kam përfundue si 15 vjeqar. 15 vjeqar e kem përfundue. Po, ju realisht vendosët si 15 vjeqar me qenë ushtar i ushtrisë lirimtare të Kosovës në zonën e Pashtrikut, Brigata 125. A kështë mu rëfy pak, cili ka qenë motivi juaj që ju dëshironi të ishit pjesë e ushtrisë lirimtare? Motivi është heroizmi dhe sublimimi i familjes jashari, o konë shtysa, të thotë edhe ne si fmi, thotë jemi rritur, thuja për po, jemi rrit me zdo herë, mujnë me thonë 10, 15, 50 herë, të e po filmin në nëntori dytë, jenë kanë dy faktorë, o konë ramja, heroike familjes sa Adem Jashari dhe filmi nëntori dytë. Realisht, unë vitin e dhe thot ushtrisë lirimtare të Kosovës, ju kom kyqë në përfundim mujtë tetorë. Dhe thot, ne si fshatë, dhe thot, në Prizrenë, dhe thot, zonën e Vrinit u shhapu, dhe thot, u shpërnda ushtria lirimtare, shtabi lokal i Vrinit, dhe thot. Edhe atëherë kom tentu për mu kyqë, po unë rjedhi për familjes dy herojve të mdhaj në Prizrenë, Gjevat Berishës dhe Selajdin Berishës, dhe sa herë dhe të të unë jem rritë në familje Gjevatit me djallin e vlavët i Fatanit, sa herë kom të nëtuë, duke e më ka ditë se sa vjetë kom pas, edhe me gjdo herë më ka larguë, më ka dëbu me forcë. Dhe të të menit të... Për këne qenë shumë moshtre për me... Po motivi është filmin të mendua, se dhe unë doja kam mundësi me dhënë kontribut, se isha i rritur, dhe të të dhe jem konë sportis me mundje, jem konë i zhvillum. Dhe të të me një që shtator 1998, dhe të të fërse forësat sërme, sërbe marën ofenzivë në fshatrat e Vrinit, fshatrat e Prizrenit, dhe dhe thotë në meni shtator 1998 bin heroikisht 13 fshatarë të mi dhe thotë me pushë në dorë Gjevati, Selajdini, Naipi, Bekimje të tjerë. Për mu ka një goditje randë shpirtërore edhe morale se kom përjetu randë si familjarë të ramë dhe thotë. Dhe mas... Ishte kjo koha pa u bashkan gjitë? Pa u bashkan gjitë ushtrinë shërimtare të Kosovës, edhe në vendësës në mjanisë dhe të të shkollës, si në zasi vitit parë, ne shojmë një fatkesi familjarë që ka në ndodhë duke luftuar familjarë tonë me pushkëndorë, balë për balë me forësat sërbe. Një avë ditë, thuja i lendumë moralisht, shpirtrisht, një avë ditë nuk hapën shkolla, dhe të të meni shtator 1998-ës, mas një avë ditë, unë isha i regjistrum në vitin e parë në shkollën ekonomike, shkollat shtëpi, dhe të të paly mrenda, dhe të të veç me mure. Ska qene për ju, paka shumë e mbanë me në shkollën, si vion, si imat? Shkolla, dhe të të ne shkollën fillore kemë pas në objekte shkollore, nërsa shkollën e mesme kemë pas në përshtepi i shkollë. Dhe të të shkollat e në kanë të improvizu me shkollë, gjithë të gjakë i mujtë me thanë, po shkollë nuk mu ke mujtë me thanë, shtëpit dhe të të familjarë që ka i kanë dhanë vullnet mirë, i kanë lështu shtëpit, po shtëpit pa lyre, unë foli për shkollën ku jem kanë, si ekonomi shkollën i merë Prizreni, shtëpia e pa lyre, e improvizuar dhe të me dritare, dritare dhe i kanë improvizu me nejlana, me nejlan pa pas dritare dhe bankat shkollore. Gjitho gjo ke mujtë me thonë, veç shkollë nuk ke mujtë me thonë objektit edukativë arsimarë. Po, atë kujtohet dita kur ju vendosët me qenë pjesë ushtrisë dhe si ishte përjetimi i familjes, konkretisht i dy prendve? Më kujtohet si sot, realisht, unë isha duke shkuar në shkollë, ishke java dytë mos gabofsha apo e treta që ka vjojshë e mësimin, ishke ndalje të Prizrenit të shkolla reje, të rruga flamurit tashë, edhe atëherë nuk ishim mjete shkollore, libra, po mirëshim fletore, edhe fletoret mirëshim diktim. Ty arë të u këthy për shtëpi, ndalin forcat sërbe, atëherë sot është komuna Prizrenit, është shpia bardhë, atëherë ju kanë shpia ushtarake, dhe që ndomi ushtarake, edhe ndalin dy policë sërbe. Unë një që në gjuën sërbe, se lindëm i rritëm, në qytetë, edhe po më thajnë, ti hajde këtu më nalën,
aki letër njoftim. Nuk e dua edhe me shprej edhe formën se si gjuhës sërbe, edhe pja bëj unë nuk kom letër njoftim. Po ma bojnë, pse nuk i letër njoftim? Pi thomë, i kom 14 vjetë, isha atëre 15 vjetë, i kom 14 vjetë. Po më thotë, po rrenë sërbisht, edhe pja bëj unë nuk po rrenë, pse i kom 14 vjetë. Më pyti diçka, po nuk e kuptohë dhe pja bëjë, nuk e një mirë sërbishën, një dobro, ne znam një dobro, si da pričam sërbski, se prej dhimët, se dhe po më bonë sërbi, po më bonë, qysh nuk e din ti sërbishtën, edhe pja bëjë, nuk e di, edhe po më bonë, ku po jeton ti, po më bonë, po jeton në Sërbi, apo në Shqipni, edhe prej frigës, si fmi që ka isha, mërë dhe momente, u kanë, tash një Jugoslavi. Edhe mra shkelëm, po kër mra shkelëm, mra prej gjepit fletoria. Edhe kur për shef fletorin, shqip të shkrujt, edhe po ma bënd ti, po mësësh shqipa, mra në dhe 2-3 shkelëma, më shumë, edhe dhe thëte përjetova rranë, përjetimi rranë i familjes shka u vranë me pushindore, dhe ajo dhe rrashin përfundim se nuk du ma me shkua në shkollë dhe du mi u bashkanëgjit me gjdo rrugë ushtrisë shkimtare. Revolte, dhim, gjitha u në grumbullun edhe në detyrun me arë me shkue. Unë më pasi jam një pi opterushës një fshat i Raovecit edhe disha se ushtria shrimtare ashtu i vepruatje, do të të në bas ramjes ofenzivave të gushtit të shtatorit edhe vendosan të torë ti bashkan gjitë më ushtrisë shrimtare të Kosovës, brigadës 124, do të të komunës të Raovecit. Në thonë, fillimisht keni qenë e komunën e... Në Raovecit, në brigadën 124. Në thotë, në batalionin e parë, më kujtohet, u kanë komandant i batalionit Skender Gash, i Sopniqit. Me gjithë kemi vepruar disa shok të Prizrenit, edhe jenë kanë pjesa dërmuse qytetarë të Raovecit, dhe thotë, fshatarë të Raovecit edhe qytetarë të Raovecit, ushtarë të ushtrisimtarë të Kosovës. Po, si 15 vjeqarë, si arrite me kalu në brigatën 126 në zonën e Pashtrikut? A ka qenë e vështirë për ty me kalu prej zonës në zonë si 15 vjeqarë dhe a kam kuptu që jeni vetëm 15 vjeqarë, pa marë parasysh se ju keni qenë të shtatëlorë, të i zhvilluar, si që të marë? Mas një periude kohore, dhe thotë që kemi shërby si ushtarë 124, dalim transferuam 125, do të të organizohet brigada Prizrenit, bashkë me të ngjirin shok të ashtë dëshmori kombit, bartëmi në brigada 125, do të të familjartë, dikun 2 mujtë ditë nuk e dishin se ku jam. Mas 2 mujtë ditë, marën versë se vinë në mshojnë. Edhe mas i jenë të dy print ishin qëkollum të arsimum, vinë mshojnë, kur vinë mshojnë, edhe kërke, do të të me gjdo kush dëshin në tërhek, prej ushtarë, si ushtarë, se isha mosh fmi, 15 vjetë. Në hëta nuk kanë qenë të pajtimit? Jo, nuk janë kanë si fmi, 15 vjetë, sot vjenë prindë dhe di, sot di kuptoj, ma mirë se, ma mirë se, gjitha gjallë kuptoj ata. Edhe më kujtojt, si sot ishke me Selim Orinën, ishke komandant 125, masi u transferume dhe babi pja banë me gjithë mamin, Fisniki ka 15 vjetë. Atëre mund vike keqë, mi thonë, që i formumë prej dy fimë familjarëve, shkollumë pja bëjë. Jo, jo, nuk i kam unë 18, babi i kam kigabusës, i kam 15, po i kam 18. Edhe momentin e parë, se panë se nuk ka, kërë e përfundu vizitën me Selim Morinën të Landovicës, edhe pja bëjë mamit, në qofë se ti insiston me babit, për insiston me marë, unë do ikin drenisë dhe nuk dish ku kom fijen, edhe thasha pishoj shtadjem të ushtarë kretit. Dhe të kanë qenë fjallë drejtuar në nëtës. Prindve, mamit, gjithë babi se mami insistoj ke ma tepër për me marë, thash këta tjertë shok të luftës, thasha kanë prind, tha po, bese se dhe ata kanë dhimë, thash edhe në qopë se thash me non me marë, shola unë i pare jem që ka bi për lirina atë dhejot, edhe prind nuk dëshin me kuptu edhe sëtë, i kërkojnë gjesë edhe së publikisht se i kom qitë në pozitë keqe, dhe thotë, i kom qitë në pozitë keqe duke i thonë se, duke të nëturë se më nuk i dinë se sa vjetë i ka fëmija i vetë. Në thonë e ke qitë në atë pozitën e palak mushme. Pa, e mbonë manda, ka qenë nëjë mesaj prej në anës momentin kur veç ti vendose për fundimisht me qenë pjesë e ushtrisë lirëtore? Më kujtohet, po, më kujtohet edhe babi edhe mami më kanë thonë, masi e kimi, zveç lutëm, mos në akorit.
dhe thot, qoje vullnetin tonë dherin fund, po pana korit, pana u, pa u tërhek, dhe thot. Ajo konë mesajji që ka, dhe thot, komunu din ditën e fundit që ka ta qojnë vend, dhe thot, ta përfundoj me ndirë në misionin në shetë që ka kom marë si fmi. E përmendit që ke nga zonën, dhe më thonë, Rahovec, ka lutën pashtrek? Dhe thot, për Prizreni, dhe thot, zona pashtrekut ka mbulue, dhe thot, 6-8 brigada, dhe thot, prej 125 që ka vepru në Prizren, 124 që u konë Rahovec, 300 dhe thot, në Suarek, deri dhe 121 që ka mbulue, duke në zone madhe. Dhe thot, ne jemi kontë ku masë organizimit, dhe thot, 124-shi, 125-shi ka vepru në reti, dhe thot, në zonën e Rahovecit duke tentuar për mu kyqë më ushtri prapë zonën e Prizrenit. Më kujtohet si sot kem pas një organizim edhe për mu bartë në zonën e Prizrenit, edhe jemi njësë dy grupe, dhe grupi parë është njësë, kemë ndjetë, është reti Kolubari, dhe në fshati i Boshnjakve, i banu me gjithë Boshnjak, grupa e në kanalë në fshatë Boshnjakve, ishke fillimi marsit 99-ës, ndërsa grupi tjetër njësia speciale bashkë me Hysen Regjepin dhe shumë tjertë jenë vendosën për, dhe thotë, në rajonin e Vrinit, rajonin e Prizrenit, në konkretisht në fshatin Jeshkov, duke në pun ditësh me në bartë edhe na, më vendosë edhe na. Më 11 mars 99-ën, dhe thotë, forcat sërbe marën ofenziv, dhe thotë, dhe bin heroikisht do të të pjesat dërmuse, 11 bashkuftar në Jeshkovë. Ndërsa na ngelim në reti, do të të në Kolubar, fshatën e Boshnjakve, deri me 24 mars 1999, kër i bin edhe atë ditë, kër i bin forcat sërbe, do të të ish Jugoslavisë, Sërbisë. Po ju keni qenë edhe i plakosur gjatë luftës. A mund është mëna i ndoë këtë moment? A ju kujtohet? Po, dhe thotë, ne, para se me marë me artë e plagosja, ne si brigatë në masë në ofenzivës 24 marsit, kemë pas levizje të madhe, dhe thotë, jemi njësë prej Kolubarit, dhe thotë, jemi vendosë në fshatrat e Malisheves, dhe thotë, konkretisht, mas levizjes, mas ramjes pikjes, dhe thotë, është si fëmi kërë e kom përjetu e sefte 24 marsin ofenzivën, dhe thotë forsave sërbe ofenzivën e madhe, dhe thotë shka u kanë. Mas ramjes fshatit Kolubar, mas dy dita ofenziv lufte, dhe thotë, dhe pas në zërris të populatës nga fshati Radobrav, Krushe, Piran, kanë pas, kanë përjetu e masakrat në dhe vendosin e populatës në fshatin Mamusht, komunitet të thuja, pjesat dërmuse me komunitet turk, ne vendosim në rajonin e Malisheves, konkretisht në Breshans. Në Breshans, dhe thotë, bashkë me një bashkë luftarë timin, dhe thotë, bartemi në fshatrat e Suarekës, dhe thotë, fshatrat e Suarekës, dhe thotë, konkretisht piken 0-0. Në gëtohet që sot, atërë unë kom pas një pushkë në mitraljozë të shenë PM, dhe thotë, po mas ishe moshe re, si fmisun e bajqa, edhe takon me njësin speciale, me ushtarët e njësin speciale 121-shit vandamit, edhe më kujtohet që sot një farë ramizi e këmbejmë pushkën, unë ja për mitraljozën tim e marë pushkë automatike. Mas një 7 dite ofenziva tje, bartëm, unë isha, ma thuja i vetëm, dhe thotë, udhëhecit komandantat e, dhe thotë, organizimit luftës, dhe thotë, fshatin Breshans, vendosin mu të mafrën të shok të njësis të anë brigadës, konkretisht ishin të vendosin mes fshatit Dobërdelan dhe Pakarush. Edhe aty marën një ofenziv ko gjatë madhe, marën diku 2-13 ditë luftë, mas 2-13 ditë në pamunësi të rezistencës, marën mu tërhek, dhe thotë. Prej tërhekjes, mes Dobërdelanit,
vendosemi në fshatin Suef, një në terë nuk e di dhe levizjen, e di se përkëm po levizjen regullisht kem pas levizje, gjatë natës, tërheqen natën, më kujtohet veç e di vetën, e kam po vetën Gjamit, Belanincës të fjetë, edhe më qënë shok të në hajde për pjetë në gjitemi për naltë, dhe të të naltë në kleqë, Divlak, Berish. Ne më 2-3 ditë para se marë të plakësa, levizim në fshatëna, kishna regë, dalim din sot larë, sot edhe me ditë nuk dalim, edhe në sot larë ndihem 2 ditë. Pre sot larës dalim, ka përcejmë grykën e Caralevës dhe vendosëm në zonën e redimis. Konkretisht në fshatin Rancë. Mas zhvendosis fshatit Rancë, vinë përfundim zona operative e në redimis me komandantin Shukri Bujat, na vendosin më Lëpolcë. S'na lonë rahat 2 ditë, 3 ditë, s'na vjen me pushu, marrin forcat sërbe ofenziv, dhe të ofenziv të madhe. Duke e ditur se dhe aty kalon e komplet... Ku konkretisht të morë kjo ofenziva? Ofenziva komplet e kap zonën e në redimis, e kap edhe pjesën e pashtriku, si ta marrin prejtë, se Budakova vjen në zonë pashtriku, ndërsa jetë zërës, këto fshatrat e tjera i bin në zonë të në redimis. Neve nga vendosin si njësi nga dojnë në tre grupe, por neve nga në qesin, mu më qesin në, dhe thotë, në Mëllëpolës, të lagja rënëjve, dhe thotë, në pozicionin tjetër shok të qesin në lagjën mujotve dhe në dërsa pozicionin në dyte, po unë jem koni pozicionum me diku 10 shok në, dhe thotë, të rënëjt e Mëllëpolësit. Mas një ofenzive, thuja 6-17 dite, thuja luft pa barabart, dhe thëtë se pozita ku ishim ne, dinë edhe qytetarët, dinë edhe ata fshatarët se ku jetojnë sot, ishim në lëndin, në qilë të hapur, ndërsa të tjertë kishim buloj, mundësi shok të tjertë, të mbrojnë prej murave fshatit dhe të të lagjës mujotve dhe të tjertë nënën e majtë dhe të të shok të ishin, dhe të të kishin mundësi të mbrojnë dhe prej lisa. Po neve se ku i murë murë dhe nishim hapsirë, thuja veç kishim disa lisa qërshis për të të mbrojmë jetën nga ofenzivë. Kishim bjeshken dhe të të koshorës, shka ushishim pasterë, kishim shtarë, dhe thotë, anën kështonjat e shtimjes, dhe pas një ofenzive të madhe, në kujtohet si sot, me 7 maj 1999, realisht ne mirëshim tanë ditën në ofenzivë, tanë ditën ishim në ofenzivë, në bramje mirëshim pushim, dhe thotë, shkëshim që shlodheshim, para se bajt dilim, dalim. Kujtohet si sot, 7 maj 1999, u pozicionumë para Sabajt, atërë e u mirëshim si sot, sot është, ti thomë, dikuj është apnormale, po atërë ne u ishim normale, ishim se të dhëtë të fishlimin e predhave, gjyleve, tenkës dhe mina, dhe se të ishke normale. Edhe ishke ofenzive pa barabartë, thuja se së në mishë edhe më njësë, sësa predha në bishin pozitë, dhe ne kemë pasën prej ati pozicionit një shtëpi i ofërë, edhe po drumin e saj e shrujzojshim si bunker. Edhe mu më bjen radha, dhe thotë, prej 10 shokve sa ishim, mu më bjen radha, dhe thotë, kua kur ishka unë duke dilësha në qilë të hapur, me Astrit Regjepin, vlohën e Hysen Regjepit, komandantit njësi speciale, me bëjmë nuk ishim orë, atërë ta kryjmë ne, dhe thotë rojnë, dhe sa ta pranem luften drejt për drejt me forcave të sërbe. Duke ditur se kishke granatim të madhë dhe ishke rëzik jeta e Astritit, shokt, si mas fjallëve shokve. Atë kytohë sa veta keni qenë se po ju ndërvej? Po, në atë pik ishim të vendosur, nën shok ishim. Nën shok ishim, edhe dhe thotë duke ditur se jeta Astritit ishke në rëzik e Astrit Regjepit, vendosin shok të marrën vendim se kush do të delë, ta rëzikoj jetën, ta nëzërën Mastritin, mos se ishin të lidhëm shumë një një me tjetërën, mos të bom dy dëvrom familje, po një. Edhe Atnani, dhe të të prej grupit, ishke me i guzimshmi, edhe merë raje, dhe të të merë vendimin, ajtë vliohet në vend të Astritit. Edhe vjen
pozicionohet. Do të të istikamet ishim shka i kemi qelë vetë, se si shke, s'kishka atëre istikami, kemi qelë istikamet sa nas dhe trupi edhe në thelësi, diku 60 cm, ose 50 sa kemë pas mundësi, se ishim të lodhur, pa angër, pa pi. Në basi pozicionohet atë nani në pozit aty ku ishim, ku ishke atë nani, unë ishe diku një 10 metra pozit tjetër që ka kemi bo vjen, e merë një gjyllje tenkës drejt për drejt. Dhe tëtë ato se qka ka pas atë lisin të mbrojtën, të mbroj jetën prej plumave, ose prej plumave progës, e merë një drejt për drejt një dhe tëtë prej gjylljes tenkës. Edhe dhe tëtë bjerë për të mëzde kur. Më kujtohet se sot, kur të regojnë një gjinja histori, për mua është si fëmi, është traumë. është traumë, më kujtohet. Atë kërkojnë parje që ju kemi emocionu dhe po ndane këto momente me neve, po unë kisha kërku nga regjia që të shojmë edhe disa fotografi, cilat ju jeni bashkë me bashkë luftetarët e juaj edhe na e spjegojsh edhe na të regojsh për ato fotografi, sa të qetësohë është pak. Na po e shojmë në ekran një fotografi, ku është bo kjo fotografi dhe kjo fotografi është borë në vitin 1999, pas plagesës time, thuja përfundim të luftës, në Qeshor, në fshatin Petrov të shtimis, afer aty u kanë edhe spitali ushtarak, dhe të thotë në ushtarët e zonës në redimit dhe ushtarët e Jetullah Gurit, komandant në Gurit janë. Komandant në Gurit. Pa e kujtohet kush janë ato fotografi dhe është ndë njëri prej tyre dhe dëshmorë? Ashtë sefa e me pushin dorë, ashtë i plagun ditën e shlirimit, ka ma një plag në kokë, dhe të tjerë të gjithë janë shnash e mirë dhe jetajnë mirë. Jetajnë mirë. Jetajnë mirë. Ne po rikthehemi edhe njëherë tek pjesa, po pse e përjetuat aqë rëndët humbjen e shokut, dhe sa veta ishë gjithsej që u plagosët edhe realisht tashmë nuk jetojnë? Realisht, goditja ishë qatë shumë fatale që ka i ka pas deformim me trana trupore. Ashtë e randë dhe sa dun të asho njërë gjysmum kër të asho. Kërë kom më kujtojtë si sot, kërë mirësha, kërë kom pëthy kokën, kërë kom dalë në rovë tina, u kanë ty mizi, ala pa u përfundu lisi këputëm, lisi madhë, edhe kom njësë me gropue rovën e ti, edhe kërë kom po se nuk është trupi tina, jem këthy kokën e kom këthy mrapa dhe kom po shokun. Shka jemi rritë bashkë, jemi shkollu bashkë dhe kemi vepru dy brigada bashkë. E shro formën e trupit deformuën dhe nuk isha ku ta kapi për ta tërhekur. E shro automatikun e ti qëtërmuëm si një gomë, si një shtogë, thuja. E marë trupin e ti se s'kishe ku e kapi për rrypi afroj në ato lisa të shkurra ku janë, dhe shkoj shokve i tregoj se rrat nani për të mësë dhe kur dhe të gjithë shok dojnë dalin prej bunkerit po duke ditur se formën se ishke shumë i deformum nuk pranaj në ta tregoj se ku kom largu trupin e tina të gjithë shok dalin në gjithato breshri të raketave të sërbe dalin pozicionohen dhe moment të e largu më kujtojtë si sot e sho e në verë me tushin të shtimjes dhe sho dhe më shesës edhe isha i ri, fmi edhe nuk mësha të aboj trupin e jo, aty nuk kom të largu unë edhe e marrë më afroni një kolic edhe e marrë kolicën e qojtë derin Petrov vetë e sho në rrugë e sho komandantin e brigatës 125 e mbuloj më një batanije mëstashojnë të tjerë të shë, ishke i deformum, e qëjtë të shkolla Petrovës, ishke granatimi madhë, edhe qëllimi ishke i imri, trupin e ti t'jasiguroj me një vend ku ishke pak ma qëjtë. Momentin e pare shë, prej mëllopullësit një familje me kalli, në një rritëm qytetë, thuja se nuk dishat shë, kallin si kallë, si kafshë disha, po nuk di të angasë me qerre.
e detyroj familjen del prej kerre kalin të maje, mëstashe, që trupin atë nanit, e vendosin në shkollë, dhe pas ishke rrugë ushike, hapë ushike, vrojtu me mirë prej forcave që sërbë dhe mos ta rrezikoj, ato marrë vetën nga skalin edhe dërgoj në Petrov, prej Petrovës, ishke dha ty rrezik e marrë në Luzhak. Më thajnë është si fshatë është pak ma i sigurt. Po ju ishit vetëm apo ishit medikose? Vetëm. 15 vjeqa nuk keni ofte dhe teritorin. Vetëm, deri kur e rekom marrë, se ishke problemi maj madhë të kalujem prej shkollës Petrovës, një rrugë dikun 700 metra, masë dilëshem Petrovë, kishke ushtarë. Edhe marrë atë nanën me kali, masë më bashkan gjitën ushtarë, se sot nuk e di, në kërkojnë djesë, se ka kohë se është, e qëjnë me një ushtarë, e qëjnë në Luzhak. E vendosi trupin e ti, duke ditur se është i sigurt, edhe marrë rrugën e këthimit të këthejmë, po atë ditë në atë pozicion ku vra atë nanit ta thjesht ta nderoj ramin e atë nanit edhe një farforme nga mlefi madhë të hakmirëm për ato se atë ndjenë që ka marrë. Të njëjtën rrugë para se më ardhë, më të kujtohet që sot ndalëm në spitalin ushtarak, dhe të të atër e ti ambulant në Petrov edhe shojnë ata para se më po trupin me qua tje, më shojnë dhe tëtë ma hekin me gjaki gjakusur me ta, edhe marë prapë vendim të këthejmë po atë pozicion se ku ka rohat nani në ora 10. A thënë me shumë beshtërsi, cekë që ishët edhe pa ngrënë edhe papirë. Pa, po, thuja, ishke e pamunshme dhe të kishim ushim të bolshëm. Atë ditë, para se me dalë të ushimi, atë ditë, po atë ditë, shkoj unë në pozicion atë ditë, dhe thotë atë nani bjerë kë nora 10, dhe thotë nora 2, unë prapë këthejmë në atë vend ku isha, dhe thotë 2 copë shatra këthejmë në po në atë pozicion. Duke ditur se granatimi madhë, pikat kura atë nani, dhe thotë u tërhekëm, dhe thotë në shtëpi, se gjdoherë forcat sërbe kishin strategji, njëre granatëshin atë pikën se ku ishim ne, se u dike u në qelë të hapur, masën dhe, kur dëshin me lëshu forcat sërbe komësorinë, ndalëshin e granatëshin mrapa vijë në tanë. Edhe të e ditë se po delë mrapa vijë, edhe marë dhe të të vëzhgoj, dalë prej po drumit, dalë në katin e parë, bashkë me femijën. Kishim një automatikë edhe një zollë, edhe femijën. Atëherë në godit një gjyllet tenkës në shpi dretë për dretë. Dretë për dretë dhe thuja se në ambullojnë rënojat dhe rëzën gjysën e shtëpis, në ambullojnë rënojat e shtëpis, për fundi i katit pari kishim shokt. Dalin shokt të në nëzeren prej rënojave, momentin se të dalat a dalin binë dretë për dretë, dhe thotë në luftim me forcat sërbe, 10 metra, sot dikush ndëgjoj filma, ndëgjoj rëfimet të tjerëve sho, po ishke lufte pa barabart. Të dikun gjysore, ama te përbëjnë luft drejt për drejt, që mos në alonë mua dhe themi kelmendin. Në thënë, kjo nxarje ishte duke ndodhë në fshatin Mallopolës. Mallopolës, në fshatin të lagja rënojve. Atë prej asaj goditje lëndohë mua dhe themiju, edhe diku gjysore bëjnë pun duke hekë rënojat dhe duke luftuar me forcat sërbe, në komësëria tërë, me në nëzërë. Masi në nëzërën për gërmadhëve, njëtën rrugë ku e kom bëhë unë, që atë ditë, po atë ditë duke i larguar trupin atë nanit, bëjnë unë. Unë isha i dëmtuar shumë, femiju ishke i dëmtuar në ftyrë, unë ishe i dëmtuar në nënë në majtë, plagën kom pasë dhe zortë i kom pasë jashtë. I kom pasë zortë jashtë, ndimin e parë dhe të të në tërhekin realisht e moret ndimin e parë. Ndimin e parë, dhe të të prea ty të ishke pa mushme të ma ipshin ndimin e parë, lëndimin ku e kishin, të tuja se ishin në afrun, u duke 5 shok me ngell, 2 me na tërhek, se realisht atere prej 10 shokve na një o vrahën, 2 u plagum, po atë dit, dhe të të nëra 5 mazite, na tërhekin prej stikame ku ishin, dhe të të nënën e djathë ishin në ushtarët e tjerë, ndimin e parë ma jep komandanti brigadës në hatë basha,
Do të thotë, i kem pas teshat, ne i kem pas teshat zeza, me një kombilizon, kur ma hekin gjyksoren, kur i ma shpërthakojnë, qojnë në mojtë së zorti kem pas. Jashtë, ma fashon. Në kini pas edhe zorët e trupit jashtë. Po. Deri në këtë pikë jo e një po, po, po. Po, nuk është edhe qaqë, nuk është edhe qaqë prekshme lëndimi im, sa është lëndimi i bashkëluftarëve kur hipshim. Do të thonë ju e haruat vetën duke kujtu bashkëluftetarin që... Bashkëluftetarin para 5 ore se qëfar në gjendje e kom pas, ma japë ndimin e parë edhe në drejtojnë në, dhe tëtë në ambulancën, në mobilen, dhe tëtë fshatit Petrov, duke e ditur ata mjeku, vezirin djerë, vezir Bajrami, Motralit, Vlora, Mëstin, Hakim, Nemra, tjerë, shohëm, kur të më shohin, po, i njeti njeri, para 3 ore që ka kom pru ku fomën e shohë, kur të më shohin mu në gjendje, dhe thotë në pamunësi të majnë aty, dhe thotë me japin edhe njëherë një ndim parë, ma fashen atërë në qesin jotë, se atërë veç varën ma mbulon komandanti, në drejtojnë në gryk të lanishtit, dhe thotë. Në gryk të lanishtit, se ishke, si gryk ishke pak ma sigur, se ishke ala, të thot para Budakova Jezersi, edhe në gryk lanishtit në vendosin, në qadra, qadra të improvizume. Edhe aty dhe më thënë, ju dhe realisht ndima mjekësore. Ndima mjekësore shërimi është bërë aty, po dhe aty kur e kanë pasë nuk jemi të sigur, marrin vendim të na qenë në shpel të dhe topilës, dhe thotë shërimin dhe thotë e bëj diku 3-4 ditë para se më ra, dhe 5 ditë në shpel të topilës, ku ajo shpel është përdur nga fshatartë në rastet shiut për mi vendosë baktit mos t'i lagën, në po atë shpel, në atë shpel, dhe thotë zona në redimis e shrydzojke si shtab, dhe të të si spital ushtarak. Të vendosur në hatë, më kujtohet që sot djenë mjek eminent në hatë Baftiu, Isa Agjiu, Besim Hoxha, e të tjerë, Milaimi, që ka ishin duke shërbyrë dhe duke ampotu këmë, po në shpelë, pa anestezian, të bo punë të jashtëzakonshme. Ndo një fjallë që ju e keni thonë, ose konkretisht diçka që keni thonë pas plagosjes. Në thonë, kure keni pa gjendje në juj me zorët tjasht me deformimet e tjera? Po, dhe tëtë, e para që kom lyp buk, edhe buk nuk kanë pas mundësit mjapin, o kone pa mundshme. Dhe tëtë, lypësha e veç barkin të ngupi me buk, kur gjatë tjetër nuk kom lyp barkun, po edhe ato nuk kanë pas mundësi prej ofenzives ma dhe të ma afrejnë. Mas 2-3 ore më afrejnë ushimin. Pas 2-3 ore është e afruat. Po, a ka pas ndojnë një gjatë tjetra, a kërkëshë edhe bashkëluftetarin tënë? Po, dhe të deri... Dhe të thonë, këni qërë me vendjet pjotë? Po, me të dytë. Edhe femi kelmendi, basi femi që ka pas deformim, sot nuk shepre një një sy, ka pas dëlemtimet gjitha në ftyrë, dhe të thotë, me vedije e mi kanë, të dytje e mi kanë me vedije të pëllot. Unë kërkoj prej regjis me e po edhe një fotografi, ku jeni, ju në fotografi jeni ideali i ri, dhe më thonë si 15 vjeqar, po me kë jeni në fotografi dhe kur është bo kjo fotografi? Mas ofenzives të zonës në redimjes, dhe thotë mas ramjes, dhe thotë në pamunësi të forcave sërbe, dhe thotë të ambajnë atë zonë, dhe thotë jemi këtu në qatin më lëpolës. Këtu jëmë me në hatë Baftiun, doktor profesor në hatë Baftiun, unë jëmë rapa, ashijet edhe shtaga që ka ashijet në anë, dhe thotë këtu jëmë posa ko marë vetën, dhe thotë ga dhe thujem përfundim të luftës, është 5-6 sheshori, dhe thotë këtu, dhe thotë kjo foto të leshë shumë me ba, dhe thotë mjeku duke i bartur medikamentet mjekësore, dhe mjetët tjera mjekësore dhe duke shëshruar një invalid lufte mas veti. Dhe të duke ditur të gjitha ta se jem më fmi, më shëri, fmi, 15 vjetë, kom pas duke njësër prej komandantit zonës Shukri Bujës. Dhe të gjithë kom pas tretman të veçantë
duke se më konsiderojshin të gjithë si fëmijë. Po do të thonë, a e kuptuan ata ose cili ka qenë momenti që e kuptuan që ju keni qenë 15 vjeçor? Sepse ju realisht zonën e redimjes e kanë kuptuar pas lëndimit se i kanë 15 vjeçor. Kom pas një librez shëndetsore, print mami më ka lënë librezin shëndetsore, sa tërë nuk kom pas edhe letër njoftim, nuk kom pas, se isha fëmi, dhe thot, marrin, dhe thot, 15 vjeqari ishin, ish, dhe thot, ish pushteti sërbi, ishin 15 vjeqari, ndërsa une, me nonë korriki, kom bo 15 vjetë, në 8 orë, në pa mundësi, të kisha letër njoftim, kom pas librez shëndetsore, u kanë, hirit e kompas, ma të librez e kanë kuptu të gjithë mas lëndimit se jenë 15 vjeqar, dhe të thot. Edhe në mas e kanë kuptu se jenë 15 vjeqar, të gjithë, dhe të thot, edhe komuniteti, edhe mjekët, edhe komandant, më kanë konsideru si fmi tyre, se dishin se fmi edhe të edhit se edhe shokët bashkëluftarët e zonës ku ishin brigatës 125, u lëvizën prej zonës në redimjes, për të pozicionuar me veprun Prizren, në fshatat e Prizrenit, atëre ngella unë. Edhe femiju në bashkëluftarën që ka kisha, dhe të thot e bartë në Macedoni, morë zona në redimjes, dhe të thot vendim të abartin, pu në mu në pamunësit levizis, dëntimit, ngella aty, ngella në zona redimjes, dherë në përfundim të luftës. Po, e kuptu në familjarë që ju veç ishit plagosë? Familjarët e mi, dhe tëtë, janë dëbuar nga Prizreni. Unë me familjarët, diku 4 mujë nuk kom ditë se ku jemi. Takimin e parër me familjarët e kom pas në mas luftës, mas 13 qeshorit. Familjarët e mi kanë kuptuar mas medjave informative se jem i lënduar, i plaguar, por në pamunësi të vinë, se ishin dëbuar prej Kosovës në Shqipëri, dhe tëtë, në dursë, mas jemi takuë. Dhe thot, takimin e kanë pas mas luftës, mas 13-14 qeshorit. Po, a ju kujtohet ndo një bisedë bashkë me ndo një bashkë luftëtarë gjatë luftës që e kini pas, që do një me nda bashkë me neve, me na i rëfyni ndo një moment? Ka, kemi shumë kujtime, kemi kujtime të bukra dhe kemi kujtime dhe të shtira. Dhe thot, gjdoherë ne mas ofenzivave kemi pas gëzim, mbasi atë nani dëshmori kombit, ishke muzikant, gjithëherë më mbrami kishim këndim, me atë sa dishim, kujtohet një moment sefte për daj, ishim në qitëshin me da, në rojem qitë në zonë e redimjes, edhe isha të duke ru, natë, ersirë, kishim parullë së ku ishim, ishë levizke komandanti i zonës në redimjes, edhe ndali, edhe parullën, ma tha parullën, po i ri, nuk më isha me bajt pushke. Në thare këni pas parullën, a e të kujtohet cila ka qenë parulla? Thupra, thika, kishim parullat ndryshme për me kaluë, të ditë, duke ditur se veç roja dhe ata që ka levizë që nishim. Edhe po më shep pushken zhak, së më përqo i ri, edhe po më bënd ti e tha, qka i e tha? I e tha, ushtara, gjyetarë, moment, thash nuk e mas gjyetarë, thash asë, ushtarë për e më luftetarë. Kërë nditi e të fjallë, zbritim kujtohet si sot prej gjipit, prej këmakines për më ka për qafe. Edhe shumë kujtohet. Kemë pas, kemë shumë kujtimet mira, edhe të këshira. Sa kemi pas këshia, kemi pas edhe të mira në luft. Jo e përmenda që keni këndua dhe kongë, pasi që ka qenë edhe muzikant, po atë kujtohet në një kongë që keni thonë, se që keni këndu bashkë? Thret Prizreni, Mori Shkodër, Pas ka bo pak në hatër për ju. Pas e ishim Prizrenit, i këndoshim Prizrenit. Pavarësisht kësaj, a i një pëndu që ju keni bashkan gjitë ushtrisë lejmëtare të Kosovës, me u këthy në kohë? Për mu është jeta sa e vështirë, po është jeta më lumëtur dhe jeta më kuptim plotë se pse kom jetu, është kyqja në ushtrinë shtrimtare të Kosovës. Uroj, se kur më mos të ketë nevoj vendim për nevojën time, po se herë do tjetë e nevojshme, unë prapë do jem edhe aty se sot që ka kom dëmtime të rana trupore. Është, për mua u kom privilegj, sa u kom detyrë si fëmi, u kom privilegj të i bashkan gjithë në ushtrinë shtrimtare të Kosovës. Dëshira u kom të bëjmë ma shumë,
për vendin, po aq kishim mundësi. Kishim fyshek të njem, të pakten urej, të bashkëmoshtatar të minja, të kohës, sot 15 vjeqarë, vajza ime 12 vjeqare, ta kuptonë se kjo liri ka pas sakrificit madhe, kjo liri ka pas vujtjet madhe, nuk ka pikë prej qilit. Po, si e keni përjetu qlirimin? Qlirimin, dhe tëtë qlirimi, dhe tëtë marveshja kumanovës, më basisha i privilegjumë me kishin për afërsi, mu më qlirimi më zë në zonë në redimjes. Një andër e bukur, më bas shumë sakrificave, gjeneratave të ndryshme, duke ditur se kemi a realizu një ndër të kam moqme. Dhe tëtë mu më zë në zonë në redimjes, dhe tëtë në Petrovë. Mas dy dite me forcat ndërkomtare, OSB-s, më barti në Prizren, dhe tëtë në Prizren vendosëm vendindjen time me 14 qeshorë, dhe tëtë. Një ndër e bukur qka nuk imaginohet a e ndjenë. Po ju nuk ndalet me kaqë, ju ishit pjesë e luftës edhe në pjesën e Preshevës. Obligimi për atë dhe nuk duhet ndalet kurë. Qaqë dëshira të thashtë edhe pak, dëshira ishke pak ma ate për të bëjmë po, urojtë se mështë ketë nevoj kërë. A ka qenë një i të ndjenjë si kërë u kyqe në ushtrinë qëllimtare të Kosovës, si kërë në pjesën e Preshevës? Atere ishim me provoj ndjenja ushtrinë qëllimtare, vështërsit e luftës qëllimtare të Kosovës janë të pa, imaginum, atere ishe me provoj 8-9 muaj në luftë aktive, dhe thotë, nuk përshkruhet një një ushtrisë shqimtare, në asë një veprimtari që ka kom në basë ushtrisë shqimtare të Kosovës. Ashtë pjesa ma e ndritur e jetës ime. Në thënë e thu për të dyja pjesat. Për të dyja. Po, e the për qlirimin që ka qenë ndër e bukër. Se vazhdove jetën pas qlirimit? Ishe në moshë shumë trepë. Përfundimi luftës prapë në zemë pësi si 15 vjeqarë. Mas përfundimit luftës, mas shkatërimit, dhe tëtë, fatmirësisht në nuk ishim dëmtum ekonomikisht, të pinë nuk ishim pa të djegur se ishim në qytetë, më rëndësi qytetit, duke të vazhde shërimin lëndimeve. Kyqem në shkollë të mesme, ku e kam lanë për gjysë e vitin e parë, po atë vitë. Sa ju dashtë ko për shërimin? Shërimi, ala kem nevoj për shërimin, ala kem nevoj, po dhe pjesën dërmuse, dy vite ma të e për regullisht, po nevojës pjesën e majtë e kam edhe një pjesë të hekur të anës majtë legenit. Ka pas vite dhe shërimi, dhe sot kemi probleme, të vazhdushme shëndetsore, thuja dhe mosh, apo shkem mosh, po kemi. Dhe sot, kyqem dhe të në përfundim të shkollës mes, me vitin e parë, po ku kam lanë, edhe përfundoj shkollën e mesme. Shkollën e mesme aty se ku e kemi lanë, vitin e parë, 2, 3, 4. Po me studimet, si vazhdoj aja për jullë, me punësimet, pas e që ishit edhe veterani, ushtrisë realisht ishit invalid i luftës? Pasi përfundum shkollën e mesme, regjistrohem në shkollën me fakultetin ekonomik, Hasan Prishtina, në departamentin ekonomik, se ekonomin e përgjithme, dhe të thotë, motivi, qëllimi im ishte se ushtarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës nuk jemi veç për pushkë, jemi edhe për dije, jemi edhe për lapsë. E kanë gabim ata që ka mendojnë se një ushtarë i ushtrisë shërimtare të Kosovës nuk është për arsimim, të gjithë jemi për arsimim. Brezat ma të vjetër se une kishin të pamundur të shkollohen. Atërë unë e kisha të mund që shkollimin për arsye se dhe të të përfundimin zuj luftës i 15 vjeqarë edhe dhe të të regjistrova në shre fakultetin ekonomik, kam përfundush fakultetin ekonomik, në basë përfundimit e fakultetit, kam punuar diku 5 vite në ndërmarit ndryshme si ekonomis, pas një kohë
konkuroj do të të një institucione shtetënore në komunën e Prizrenit dhe me në pas një rekrutimi vendohë do të të punësohëm. Tash punoni si zyrtar? Po, zyrtar. Konkretisht për çka dhe, a kthehesh në kohë pas, thu se këto e kam dashtë, kjo ka qenë ëndra ime? Ëndra ime, tash po foli si zyrtarë shteti, ne fatmi ne duhet të kemi kujdes për kategoritë të dalme prej luftës. Jënë pjesa më ndishme e këti popullit. Ne po plakemi, fëmijët e tanë po rriten dhe në shteti nuk do të ketë obligim. Probleme do të të shteti duhet me pasë në foli për prizmit ekonomisi, do të të zyrtarit, duhet të kemi, ne kemi një liqë, një liqë për kategoritë e luftës. Ne duhet të zbatem atë liqë. Deri kur do të presim? Do të presim kone Sërbis njër nuk banë, se është qika ose djali i filanit, luftetarit, filanit, komandantit. Së zbanë kjo sa është, kjo është i pandëgjushëm për shtetin sërbë. Tash në shlirim, po një ta gjarë, nuk bënë kjo se kjo është pjesë e luftës, është qike komandantit, ose qika e djallë një komandantit. Kjo stigmatizim, kjo duhet të përfundojë një herë për gjithmonë. Duhet të jejë për të përparësi pjesës më të ndihshme të kategorisë luftës. Çka mungon, do të thotë, që 23 vite mungon, e kemi, po duhet të pak të neutralizohen të gjitha të drejta që ka burin prej ligjit. Ju e përmendët që jeni zgjeruar dhe te familja. Ju jeni martuar dhe keni dy fëmijë. Po. Cili kishme qenë mesajë që ju kishe drejtu, qof djallit apo vajzës juaj? Mesajë për fëmijët e mi është ta duan këtë vend, të punen për këtë vend ndershëm, se ky vend, për këtë vend është dërtë shumë gjak, është dërtë shumë mund, është dhënë shumë gjymtyrë, do të thotë, këtë vend ta duan si sytë e ballit. Prioritet të ishtë tjetë Kosova, Kosova, Shqiptaria, më basën dhe në tjetë ana dytë për interesat personale. Në të në këtë do tjetë edhe mesajë i fëmijëve të juaj. Po, edhe për fundu të bëj një pytje, si e shë Kosovën tash? Pas shumë këtyre vuajtjeve, sakrificave, jetës me plëtë sfida. Kosovën nuk thamë se Kosovën nuk ka avancim. Kosovën ka levizje, ka avancim. Po, keqja këti vendit është se janë duke ndodhur disa procese dëmshme për vendin. Dhe thot, ata bashkë luftetarë, bashkë uthecë të tanë, qka dhe thot bënë gjdo gjë një ndër, e njësë një ndër, që sot qka kemi në të egzu lirin, fatkecisht gjinden padrecisht me një vend qka nuk e meritajnë. Ata duhet të jesin pjesët tinve. Kjo shëshri duhet të kuptoj, se ata janë duke akuzuar për kohën e luftës, nuk janë tu akuzuar për kohën e pas luftës. Të pakten, mos mufshit mi desh respektoni të kalumen dhe sakrificën e tyre. Sotri Berisha, në të falenderoj shumë që ishe pjesë studios të bashmeneve për në rëfyër jetën e juaj në televizionin të të vërë. Falenderit për ju, ishe nderë të bëhë të ndaj një rëfim shka e bëjë ekskluziv për emisionin të uaj. Faleminderit shumë. Shikues të ndëruar, faleminderit shumë që të gjithë që ndruat bashkë me ne, duke falenderuar edhe Krenare Limani, studio për dukjen time. Deri të hënën tjetër, bashkë miru pafshëm.